Unë jam larguar nga Shqipëria në fillim të viteve 2000, ka qenë, po thjesht, qoftë pas vitit të ri, periudha e pas vitit të ri, pse u largova. Ishte thjesht, mbarova gjimnazin, nuk kisha asnjë lloj alternative tjetër, ishin pa punë. Drita jeshile për gjithë ne ishte jashtë shtetit, kështu që u larguam. Shqipëria vindet nga e periudha e viteve 97-98, që ishte një periud shumë e keqe për Shqipërinë, dhe jeshtë vëdëm u larguam në mënyrë, kuptohet, në mënyrë ilegale, dhe më britëm në Britani. Në mënyrë ilegale ishte sepse nuk kishim vizë për të vajtër dhe mëndë Itali, ishte thjeshtë një hypjen e të raketë, dhe veje në Itali, në Itali të shikoni që bje nga Shqipëria, ne ishim pak si të rinjë. Nuk ta kthyen mbrapsht. Na lejuan afan kaloni, kaq. Nuk është se ka qenë ndonjë ilegale në kuptimin e këtyre skafeve kështu, ishte traget normal. Udhtojnë të gjithë udhëtarët, po vetëm thjesht nuk kishim vizë për të kaluar. Vetëm thjesht na kaluan aty kur vajtëm në port. Jo, unë kam qenë vetëm në flight. Faktikisht Londra ka qenë destinacioni i hershëm në faktikisht, sepse në Londër gjithmonë unë jam shumë i pasionuar pas muzikës rock, edhe në Londër ishin gjithë grupet më të mëdha të muzikës rock, kështu që doja të vija se bën në Londër vetëm thjesht edhe për turizëm. Por megjithatë, me që na varasi për të ardhur si emigrant, erdhëm si emigrant, kishte domethënë që ne erdhëm u regjistruam, kuptohet, në kufirin britanik kur të vjen të regjistrohesh se kush je dhe si je. Duke qenë se pas regjistrimeve që na bën, na alokuan në disa banesa ku alokonin të gjithë të ardhurit. Dhe unë kam qëndruar në këto kanalet e këtyre pritjes disa vite, faktikisht, derisa jam pajisur me dokumentacion. Po pajisja me dokumentacion ka qenë pak e gjatë, sepse ashtu procedura zgjati disa vite, por arriti në përfundim shumë të mirë duke marrë dhe dokumentat. Duke qenë se unë kisha mbaruar në Shqipëri të mesme elektrike, erdha këtu dhe këtu nuk u njoh shumë diploma e të mesme elektrike dhe u detyrova ta filloja nga fillimi, përsëri kolegjin, të mund të mesmen. E bëra përsëri, bëra pak të shkurtuar sepse ata e panë që unë kisha njohuri për lëndën dhe më caktuan në vit të tretë direkt. Nuk kisha domun të filloja nga viti i parë, i dytë, i tretë, po direkt në vit të tretë. Si mbarova të tretin, bëra edhe një vit tjetër që ishte për pak më tepër specializim dhe për të hyrë në universitet. Pas mbarova edhe këtë, punova ca kohë sepse nuk kisha kushtet e gëtuara financiare për ta paguar universitetin. Derisa bëra parat e duhura, pagova universitetin, e mbarova në Derby, inxhini elektrike. U ktheva përsëri punës dhe bëra masterin. Unë gjithmonë kam punuar në profesionin tim, që ka qenë elektrike. Pra kam punuar në fillim si elektricist, në pjesë që është këtu pjesë e ndërtimit, të mëdhen që quhet në gjuhën këtu pjesë e ndërtimit, dhe kam gjithmonë në të fush, pastaj kam kaluar disa kohë në infrastrukturë, kam punuar në Hekurudha, kam qenë inxhinier në një nga pjesën perëndimore të gjithë Hekurudhës në Britani. A gjeni një eksperiencë shumë e mirë dhe kam filluar një ekspertizë shumë të mirë aty. Pastaj vajta në universitet, dhe duke qenë se kisha punuar përpara, kjo ishte më dha shumë avantazhe në universitet, duke mbaruar shumë mirë universitetin. Dhe pas universitetit dhe eksperiencës që kisha, të gjitha kompanitë ishin të gatshme që të më ofronin punë dhe ishte, domthonë, kisha në një pozicion që unë zgjidhja tani se ku të punoja, jo si dikur që duhet të gulmoje, të shkoja diku, të shokisja deri në derë. Tani kisha oferta dhe isha unë ai që do vendosja për ofertën. Të them të drejtën, asnjëherë nuk jam ndjerë i parajgjuar. Nuk e di, ndoshta edhe thjesht temperamenti im apo tipi im, duke qenë se jam pak i shoqëruar, shoqërohem kollaj me gjithë, nuk jam ndjerë i parajgjuar as në shkollë, as në kolegj, por shumë kur kam qenë në universitet jo, sepse në universitet kishin nga gjitha vendet e botës. Në punë, aktualisht, jo, unë jam i vetmi huaj në departamentin e inxhinierisë në kompaninë ku punoj. Të gjithë janë anglezë, vetëm unë jam që vi nga Shqipëria. Dhe nuk asnjëherë nuk jam ndjerë i parajgjuar. Me thënë të drejtën, jam ndjerë gjithmonë si në vendin tim.
Unë jam pjesë e IBUK TV, është një televizion i ri, i sa po hapu në Britani, ka po thuesi një vit e gjysë, do shta pak më tepër, afrohet tek 2 vjetë, është akoma në fazët e para. Unë jam afruar thjesht për dëshirën që kam për të qenë, për dhe një kontribut në komunitet, ashtu si që IBUK jep kontribute në komunitet. Jam ofruar duke bërë një emision të muzikës rock, që quhet Rockabilia. Kam partnerin time Dafina Rama, e cila prezentohen së bashku. Eksperiencë për televizion nuk kam në kontekstin e gazetarisë, po kisha pak brumë para kamerës që nuk jam i turpshëm. Kjo ishte e gjitha për që i bëra pjesë të televizionit. Në përgjithësi, ne shqiptarët këtu jemi një, si të ata të lindën në Kosovë dhe si ata të lindën në Shqipëri. Jemi të bashkuar, brenda nesh jemi të bashkuar. Ne, domethënë, vetë aktualisht në rrugë, në kudo që jemi, në shkolla, në punë, në kudo jemi shumë bashkë, jemi shumë për të ndihmuar njëri tjetrin, jemi në dispozicion të njëri tjetrit, por ndoshta ka edhe një diçka që bën pak karakterin e shqiptarit, është ajo që jemi çik individual. Nëse kemi diçka në dorë, kemi qejf që jemi pak më individual në këtë kontekst, por në përgjithësi ne jemi bashkë. Nuk do ta cilësoja si diasporë ndarë. Ne jemi bashkë, jemi gjendemi njëri tjetrit. Kjo është një e mirë për gjithë ne. Patjetër që ta bëja, bile mund do ta bëja edhe më herët. Unë domethënë isha 19 vjeç kur kam larguar nga Shqipëria, por nëse do të më jepe përsëri mundësia, mund ishte të larguar edhe 17 apo edhe 16. Arsyeja është sepse në atë kohë Shqipëria nuk kishte çto ofronte. Edhe tani, aktualisht në gjendje që Shqipëria nuk ka çto ofroj, ndoshta gjërat kanë ndryshuar shumë. Unë nuk është se jetoj atje, po vetëm thjesht e vizitoj. Gjërat kanë ndryshuar, nuk është se nuk kanë ndryshuar, por nuk janë atë stat të ndryshimit që ose të pritshmërisë që duheshin ndryshuara se duhet kishte arritur Shqipëria sot. Ne shqiptarët jashtë kemi arritur shumë, jo vetëm unë, po flas shumë e shumë shqiptar janë këtu, kemi doktor, avokat, kemi avokat në zyra avokatarie shumë të larta, gjykatës, kemi në bashki punonjës, punojnë, kemi kancler të zgjedhur këtu, kemi, domethënë shqiptarët kudo arrin në Shqipëri, nuk ndoshta është vend i vogël. Nuk e di, por di të them që do ta kisha bërë këtë zgjedhje shumë më herët se çka kam bërë në vitin 2000, domethënë pas vitit të ri 2000, në janar të vitit 2000. Ndryshimet në Shqipëri është se shqiptarët janë shumë të shpejtë për të kapur gjërat. Për shembull, po të shohësh teknologjinë. Teknologjinë shqiptarët kur kam ardhur në Britani, interneti ishte i hapur, kuptoje, por nuk ishte domethënë atë pikë sa që është në Shqipëri aktualisht, me atë kohë që ka pas Shqipëria qasje kundrejt internetit apo kundrejt teknologjisë që është të gjitha gadgets apo këto tjera që përdorim sot. Kjo është diçka që e ka bërë Shqipërinë pak tërheqëse në këtë kontekst. Plus që Shqipëria që vuan shumë për ne turistët, flas për ne që vim apo edhe nëse do vija të jetoj atje, është infrastruktura. Nëse unë do vi në aeroport sot, unë për të ardhur në Tiranë ose duhet një taksi, ose duhet një mik ose një afër njëmi që të vinë në marrë në aeroport. Ta nuk kemi një linjë autobusash korrekte për turistat, nuk kemi një linjë hekur udhore për turistat, të cilin të marrë turistat nga aeroporti të dërgojnë për të gjitha qytetet, nuk flas për gjitha qytetet e Shqipërisë, por flas në qytetet Tirana, Vlora apo Shkodra, siç janë qytetet kryesore të Shqipërisë. Pra, duke munguar një infrastrukturë të bën edhe pak këtë bezdishme lëvizje nga një qytet në qytet tjetër, nga për të arritur në destinacionet ku do të shkosh për pushime apo për turizëm në male, në bregtet. Kjo është ajo që nuk më tërheq shumë për Shqipërinë. Nëse do kthehesha, ndoshta mbas 15 vjetësh, 20 vjetësh, edhe po. Aktualisht, po të më bësh këtë pyetje aktualisht në këtë moment, unë do thoja jo. Nuk do vij. Unë vi një herë në Shqipëri, një herë në vit në Shqipëri, vi sepse kuptoj familja ime është atje, vi edhe për të afërmit, për miqt, vi edhe për të parë atë që quhet skenën e rockut në Shqipëri. Ka disa grupe shqiptare që më pëlqejnë, më tërheqin. Zakonisht në atë periudhë që kur vi unë, ka diçka që shkon në Tiranë, që bëjnë live në për këto pape, bare. Edhe i ndjek, edhe më pëlqejnë shumë. Por një herë në vit, faktikisht
pjesën tjetër e kalojmë për unë zakonisht ndjek edhe një band që kam shumë për zemër, Metallica, i ndjek në tur, ja tani aktualisht janë në tur dhe unë shkoj kudo në për Europë, kam qenë në Amerikë, kështu që pjesën më të madhe të kohës time të pushimeve i shpenzoj duke ndjekur grupet e rockut në për koncerte. Unë do bëja një vetëm një thirrje që të ishim pak më bashkëpunues, jo vetëm brenda shtetit ku jetojmë, për shembull, unë jetoj në Britani, vetëm me britanisë, por edhe me gjithë diasporën anëban, sepse sot teknologjia na mundson lidhjen. Për shembull, ne kemi edhe një televizion i cili na mundson që kemi një komunikim dhe më të ngjyrë, sidomos edhe ju televizionet që janë në Shqipëri. Pra, do doja një tjetër formë bashkëpunimi midis diasporës në të gjitha vendet. Dhe pak syt nga vendi. Nuk është të thënë që vetëm vendit ta presë thjesht si turist apo thjesht për dhe me remitancat që sillin emigrantët, por edhe ndoshta për ide apo për mendime apo për eksperiencat ndryshme që t'i japin vendit tonë.